Stop! Këj? A e normal, poshë familën. Sabra? Shko në kja vujtje? Qka o të në kja vujtje? O, ti, maestro. A pak boni me ndojë dhe stash të shkaravita? Ngëm. Nuk du mo sonte me bajtu. Du patriotike shqiptare. Apo këpëton? A një këtë dalë, më zëmë përdet. Okej. Hajt. Do të rëkit jetë, normalisht se ka stres. Hej, primar në të shqyrë vishë të vujtë. U këpët, qëshën poqën? Edhe, anë pe ma herët me tira tesha, tu shkaravi për mendojt, u dash me ndru. Patriotike, dhe sa të bonë në gati, me ftu më sa fjenë tjetër. Shë plakat për Aidin dhe Artin.